zhurën qemëri, ku ka ndodhë një genocid, mos themi edhe maj madhë, po e të masave të Kosovës, genocid që nuk është pasqyru si duhet dhe bota nuk e një bashmirë, se për ndryshet zresoj që Greqia kishe pas drejt tjetë pjese bashkimit evropian, kur ka kry qaqë shumë krime. Tash, përveç kësaj, më vjen mirë që ju jeni të organizuar dhe i përkujtoni këto, jo vetëm brenda Kosovës, po prezentoni edhe si Republikë e Qemërisë, pra me degën e Kosovës, dhe për mu gjithashtu më kësht e pa njohur, pasi që kam marrë pjesë disa herë me shoqatën Qemëria në Kufirin, atje ku maskari janë shpërngur në Shqipëri, pra, kur janë shpërngur populli Qam, bashkë në qamët e që jetojnë sot në Shqipëri, e që në një umër shumë i madhe, ose në protestën e madhe që ka ndodhë para parlamentit shqiptar, ku gjithashtu bashkë me Ndem dhe Maqin kemi folë për çështjen qame. Kujtoj se me këtë kemi dashur të thonë se ne nuk e kursejim vetë vetën për popullin tonë dhe për qamërin. Pra, emri jonë i takon edhe lëvizjes për lirimin e tokave qame dhe për të drejtën e qamëve për zbardhjen e gjenocidit që ka ndodhë në qamërin. Kam tek edhe fëmi, tra, si në mos, është një diçka e pa përshkrushme. Unë këtë që kjo, lidhja juaj do të zgjerohet edhe me juhjen dhe thirjen që të reqizimi dhe të vërtetave të popullit qam, që e të në Turqi, është një nëmër shumë i madhë, e në të tjerëve. Përndi, unë e besoj që të ardhën që të ashtu do t'jem pjesë e kësaj dhe ndoshta me një sugjerim ose me një manifestimet e juja në sport, mos më të një zimë se aty më nuk të marë pjesë, e i kongusht i sa vjetë, jo pak, dhe por në manifestimet kulturore dhe historike, pse jo. Edhe faleminderit Florë. Faleminderit Avdush për organizimin, faleminderit Florë që na u ke bashkangjitur. Me pjesë kësaj jo. Sa herë që vinë prekaz, e ndi aromën e gjakut kumbit tim, edhe i bëj luqe se cili shqiptar të vjenë këto, edhe të bënë nderimin se këtu është toka e shejtë e kumbi shqiptarëve. Këtu është tukë e shejtë. Në thonë meka e shqiptarëve është në prekazë. Në shakë tëmë. Të sakrificës, sepse kjo është emblema jonë. Toka ku qëndrum një familje e tërë dhe u sakrifikua për në tregu se këti liria nuk fitohet me tabak, por duhet shumë sakrificë, mundi dhe shumë zemër për atë dhe unë. Faleminderit. Qëka pas matë të Unë sinqerisht sot jam shumë e lumtur që jam këtë tokë shetë ku është mbuluar me gjakë
shekuj me radhë. Edhe e falenderoj Florën që na u ka bashkangjitur sot Republikës së Qamarisë, iniciativës tonë, punës tonë dhe veprimtarisë tonë. Më thonë, faleminderit për të gjithëve, faleminderit dhe për organizatorit Avdush Sakaj, i cili vërtet bën çdo gjë për organizimin e kësaj dite madhore për më të dashurit tonë, të cilët dhanë jetën edhe shpirtin e tyre për lirinë e Kosovës. Ju faleminderit shumë. Pra, si të poshini, jemi të busë sot për të bërë në datën e 6 marsit për të ndëruar komandantit tonë legendarat e Njasharin dhe gjithë të rëmet e prekazit dhe e jasharajve. Sot është një ditë e veçantë, ku rikujtojmë 5, 6 dhe 7 marsin, e në veçantë i sot ditën e omazhëve, ku ishim së bashku me aktivistët tamë, të cilët janë aktivistë të Republikës së Qamarisë. Unë si përfaqësues i Republikës së Qamarisë për Kosovë dhe për krainën e mollit së kuqe, së bashku me gjithë anëtarët e Republikës së Qamarisë nga cilat rrejvat shqiptare, kemi shprejt të shiren që të vim dhe të përulleni para varëve të jasharajve, me që raste në emën të Republikës së Qamarisë, në emër të presidentit të Republikës së Qamarisë, Ali Aliu, në emër të kryeministit Lulzim Shehu dhe në emër të kryetarit të Këshillit të Kombëtar Adhe Geci, ju shprej ngushëllime familjes Jashari dhe ne sot përkujtojmë sakrificën sublime tyre, të cilët i dhanë jehon lirisë dhe gjaku i tyre u bë liri e Republikës së Kosovës dhe e mbarë kombit shqiptar. Ne i përulemi përjetësisht veprës e tyre sublime dhe sakrificës për lirinë e popullit dhe Kosovës. Shumë nderuar dhe privilegjuar që keni gjetë kohë duke i falendëruar gjithëve deputetën edhe veprimtarën shumë të madhe Çeshës Kombëtare Flora Brovinën, Elhamën, Iliriden edhe gjithë mosafirët e tjerë, edhe bashkimin që ka qenë një kushir kryesor për miftu mosafirët. Po vazhdim zakonisht një falendërim veçanë me pjesë të bardhë edhe gjithëve mi së lakë e ardhë. Kjo shkulla e vallët thashtë edhe maherët Ismet Rahmanit është dërtu nga Ministria Kulturës në 2017 me vendim të Komunës Skënderajt dhe shoqata dola nga lufta e UÇK-s Dega në Skënderaj. Ismeti ka qenë vllavi dytë prej vllazërit që jemi, unë jam vllau më i vogël. Ka qenë bashkëpunëtor apo edhe pjesë mas me Anton Çetin pajtimin e gjashëm, dhe më thonë prej fillimit. Me profesion ka qenë historian, e ka pasë fakultetin historisë. Ka qenë pjesë dhe në gjemi dhe përthëmelus të UÇK-s, duke fillu në Sarajevo dhe në Drenicë. Me vonë ka qenë drejtër shkollë më mëru në Sarajevo, dhe ka bërë një punë tja zakonshme në shkollë aty. Dhe shtë ta nëllë i pak edhe që të muzikë. E ka bërë një punë tja zakonshme në shkollë, ka rritë vitin 1996 mi prunë me parët veta ujtë 2 km me pinë zonëca në shkollë për herë parë. Që pak njerës kanë mujtë mi bo atë sakritisë, është kanë bo njerës dhe ma shumë sene, po aje ka bo. Ne kena pas kushtet e mirë edhe para luftë, kena pas babën Austri, kena pas ekonomi familjarët mirë, ljopë,
dele, bulica, tok, dhe me thonin akon me ekonomi shumë mirë. Po, kjo që rasisme sot për shumë para 23 vite, ne kem shpijet pak ma në tonë, pra, është e njëta kohë që shtu ka qenë vrant, për me thonë me 5, 6, 7 mars, të vitit 98, ku në prekazu bo një luft titanike në krye me Ademja Sharin dhe familjen e ti. Pa marësisht se via frontit ka qenë prej shkollë këtu ofër aqere ma fshati fundit dhe remisë se lidet me rafsh dugazhimit. Dhe me thonë pozicionit ka qenë prej shkollës i qeves, deri në broj. Ka qenë një vi e zjarët, ka qenë një vi shumë e fështirë, se forësat serbet ka qenë të stacionuar dhe pozicionuar në fabriken e këpurda në pogrojës të linës. Edhe në momentin kur ka fillu sulmin prekaz, ato i kanë qitë automjetit edhe tankët edhe ndërritu brojës, qareve, skopilicit edhe këtë një fshatra që i kanë pasë për bal. Pra ka qenë një luft për mbjetes, ka qenë një luft shumë e egrë, një luft shumë e ligë, du më thonë duke vra graf, mi, pleq, duke më skursy as një sen. Thashtë edhe më herët, me vonë dëri me 27 gusht kër u vrajës veti, ka qenë drejtor shkolle, por në basë vrasës e Ademja Sharit dhe familjes ti, Aqareva ka marrë përgjësinë në luftës e reorganizimin e luftës për Liri. Do më thonë, grupa parë e vullnetarëve, luftetarëve shqiptarë që vinë nga bota jashtme, në krye me Bekim Berishën Adeja, dhe kemi filluar punën në shkollën Aqareva për të filluar Akademinë e Parë Ushtarake për Erëparë në Kosovë. Unë kam qenë zonë 18 vjeçar që kumë një flamurit para një formacionë ushtarak për Erëparë në Kosovë, i Sveti ka qenë drejtori akademisë dhe i drejtori shkollës. Vllau tjetër që është profesor i gjuhës shqipe dhe ka qenë dy mandata drejtori në Aqareu, ka qenë konferencier i Akademisë Ushtarake aty, aty ka qenë fytyrat më eminente të luftës. Një koleg tjetër, një Fadil Shaboni, ka qenë ai që ka mbajtur fjalimin kryesor, aty e mbrua Sulejman Senimi, komandant i divizionit të Dëmjasharit. Do të thonë njësia tigrat e zi për thonë në ka prej Aqareves 22 prill vitit 1998. Aty u gjeru me dy kamera. Flamurin kuqëse ka ngrit gjepet e Femila Drovci, unë e kumëtymi flamurit me 12 zonës atjerë, këna qenë vitit 4 gjimnaz, për të mirë, edhe i nakon si orkestra po grup i veçanti shkollës aty, po i qizimet e asaj dite faktisht kanë humbë, nuk egzistojnë. Egzistan vesh një pjesë e ti flamurit që është original që ngrit nga gjepet e Femila Drovci, deri në vitin 2008 ka qenë, kërë këmë pas dhonë drejtor në Qareu, ka qenë murin e shkollës, vetëm kje pjesë i kam bjetu. Po me si u hjekti mandat, dykush e ka largu nga mëzdia dhe këtë flamur nuk eksistan të sati. O është për këtë qarde që nuk është, po fotografia eksistan. Pra, thash, kula është maru me vendim të komunës Skënderajt, investimi i Ministrisë Kulturës. Qka është me veçanta e kësaj kule, kula është me interes që është maru në veni ku rajës meti. Dhe me thonë përbalë venit, është to ka jonë. Da i kemë shpijat i demonet, po interesi ka qenë më maru këto, me dit njerës kush ka qenë i smetit, lufta jonë edhe kështu. Por marëndësia veçante qa i kullë është që i këna rritë t'i ullim gjitha forcët politike bashkë. Dhe me thonë që kjo është përkeqare që shumë vene në Kosovë nuk kanë dohë të ullim bashkë, na këna rritë disa herë t'i ullim edhe në kullë këtu, edhe në Akademinë Calë Kuqën, Prishtinë, Prismetin, disa herë këna mojë të Akademinë atje, po kanë qenë gjitha forcët politike bashkë. Kështu ka qenë dëshira dhe i smetit edhe gjithë dëshmorëve të kombi tonë. Dëshmorë nuk kanë pas parti politike në atë kohas, po kanë pas vetën qëllim qëllimin e Kosovës. Pra, kjo është në pika shkurë të asa do pak. Unë më falenderoj edhe njëherë që keni gjithë kohë me dalë. I një tjërë si në familjen e ju. Atëherë, ne sot pasi që ishëm për homazhe të kë varezat e jasharajve, ndam pakuan të vinë të ndërojmë edhe dëshmojnë e kumit Ismet Ramanin, i cili historiku i ti është shumë i gjërë, por unë dhe të beqaja disa pika të shkurtra. Ismet Ramani njëhet me aktivitetin e ti kombëtare, qysh nga protestat e viteve të 1981, dhe i cili përtoj se në shumë protesta ishte pjesmarës në organizimin e tyre kundër regjimit okupuës të Miloševićit. A i dha një kontribut të madhë edhe në arsim, si profesor dhe si drejtar. Por doja të veqoja një ngjarje që besoj shumë njerëz e dinë, historike të ti,
kuaj diku në vitet 1990 së bashku me Suleiman Selimin dhe Mustafi Merin, kishin shku në Vushtëri dhe kishin marrë një pushkë automatike të cilën e kishin cilë nga Vushtëria këmë dhe është njëra nga pushtë para që ju ka bashkan gjitë pushtëve të para të lirisë e Kosovës. Të flasim për Ismet Ramanin, unë thashë që është një histori e gjatë, e madhe, e sidomos i përket një vendit të, si që është Aqareva, ku këtu gjitha aktivitetet e ushtrisë lirimtare të dhe se nga këto fillojnë. Andaj, unë nuk do të zgjatë shumë, do të falenderoja një farë mënyre edhe në nëcymen e cila i dha këta djem dhe i dha Ismet Ramanin, një dëshmor kumbit dhe falë gjokë të ti, së ne e gëzojmë liri. Unë si përfaqësu si Republikës e Qamërisë për Kosovë dhe për Krajinën e Kuqe, në emën të Republikës e Qamërisë, në emën të Presidentit të Republikës e Qamërisë, Zotria Lea Liut, dhe në emër të Kryeministit të Republikës e Qamërisë, Lulzim Shehu, në emër të Kryetarit e Këshillit Kombëtar, Adhe Geci, dhe gjithë antarëve dhe përfaqësuesve të Republikës së Qamërisë, ne kemi vendosë që t'i ndajmë edhe një mirënjohje dëshmorit e kombit Ismet Ramanit për kontributin të dhënë, për sakrificën së ndime për çështjet kombëtare, si që është liria dhe rehabilitimi. Për familjen dhe kullën e dëshmorit Ismet Ramani. Respekt. Si që dhe thashë, unë jam Avdush Cakaj, përfaqësu si Republikës e Qamërisë për Kosovë dhe për Krajinën e Mollës e Kuqe. Atëherë, me qenë se ne pas përfundimit të homazheve të gvarezat e jasharve, vendosëm të vim këtu në Aqarev për të ndëruar edhe dëshmorin e kumbit Ismet Ramani. Ne sot patëm rastin dhe fatin e mirë që bashkë me njejnë e bashkan gjithë edhe dërptëresha dhe primtarja e qështës komtare shumë e madhe, ose nëse mund të quaj motra Kosovës, doktoreshen Flora Provina, e cila sot në bashkan gjithë edhe njëve si aktivistat të Republikës e Qamërisë, ku e falenderojmë shumë për pjesmarin e sajt dhe bashkëpunimin e sajt dhe sneve, dhe kam për raport që edhe sajt i ndaj një menjohje në armën të Republikës e Qamërisë, për kontributin e dhënë për çështën kombëtare dhe së që të meritam. Faleminderit shumë. Një dy fjalë. Pa tjetër do t'i them. Në këtë moment, po sa hyna në kullën e juj, ku Ismeti në priti i gjallë, sepse herojt kur s'kanë vdekë. Ata gjithë një do të rritën e do të bonë matri për generata dhe generata. Dhe unë Ismetin e kam joftë. Sepse kërë e bashkë fotografi, e dita se e kam joftë. E kam joftë nështë edhe në Qarejevo, se dikën tjetër. Dhe rallëherë e kam emocione kërë flasë kështu. Por në shtëpinë e ti të madhe, kërë të gjithëve në zënë, ku nxenë edhe më shumë të tjerë dhe duhet të vinë të vizitojnë, unë kujtej se Ismeti është i gjallë, si kur gjithë herojtë, si kur ishim në prekazë dhe gjithë në imbajnë mendat a fmi, ato gra, trimresha, me burat e tyre heroj që ju prinë luftës e Kosovës. Ata randësh morë, por për neve gjithë njën të gjallë dhe frimzimi ri. Jam shumë e prekur që kjo minjohje më jepet nga Republika e Qamërisë dhe jam krenare një kosisht që ju jeni edhe jeni frimzim për tërë ata që mundohen për Republikën e Qamërisë, sepse Qamëria ka nevoj ta një historinë e Kosovës si diçka që është shumë lavdishme. Por edhe ne në Kosovë kemi nevoj të tregojmë gjeneratave për heroj tanë, për heroinat dhe gjithë që ka ndodhë. Kam emocion edhe për një arsye tjetër që na hyr shkolla për të cilën fole. Në këtë rrethim kur
kjo pjesë e drenicës ishte rrethuar nga forcat shumë të mëdha, që sot i johim edhe përmes informatave televizive sa forca kanë pas realisht të rrethume edhe në prekaz, po edhe në këtë pjesë. Populata e strehuar në shkollën filore, ku ishte Rilindja, atër ka qenë. Rilindja, ku ishte Ismeti drejtor, ishte e friksuar, pa buk, pa ndim mjekësore, besa në atë rëmuj edhe kishte edhe të smur, kishte shumë gra, shtatë zana, dhe këtë informat unë e mora si lidhje e gruës shqiptare që ishim në të shpëndarë a gjithandej në përtro, trollet shqiptare, dhe më thonë nga Prisheva, Macedonia, Shqipëria dhe Kosova, po dhe Urqini, ne e përcillim situatën dhe bëshim gati në mundësit tona që të mprojmë, dhe më thonë t'i dalim zot në gjdo moment që, popull, që nevojitët. Betimin e dham gjatë varimit të kër varoseshin dëshmoret pas masakrës në Qirez dhe në Likoshan, nëse ju kujtohet ai moment. Aty e dham betimin se do t'jemi pjesë pjesë aktive e mbrojtjes së dheut, janë të grave. Dhe tani, në qare, ishte gjendja shumë e rëndë, gjendja shumë ndërcore sidomos. Dhe ne vendosim që t'i dalim ball dhe t'i shpërthejmë rrethimin. Dhe këto janë demonstratat e grave me bukë në dorë që u nisën, thuhet se kanë qenë 20,000. Nuk e di saksisht sa kanë qenë, por kanë qenë shumë nga gjithë Kosova. Dhe ne nuk i arritëm, në fushë Kosovë ishim bogati që neve të na sulmojnë. Mirë, ne nuk arritëm u kthym, megjithse tri veta u lëndun nga forcat e policisë, në mesin e tyre edhe unë isha lënduar në kamp, por dy vajza studente ishin më shumë të lënduara dhe u dërgu në spital. Nuk arritëm për arsye se nuk ishte e logjikshme një gjakderdhje me gra. Ne ishim të gjitha gra, por realisht aktivistët e ndodhishin. Ato vetëm kishin qu barnat edhe ushqimin. Këtu në Qarev nuk ishim si. U deshtë të lajmërojmë dhe të shkojmë në Malishev, dhe përmes Malishevës, kolegës tonë Kresniqi, nëjse s'ka rëndësi, një kolegës tonë që ishte pjesë edhe ajo, dhe gani Krasniqi gjithashtu, atërë arritëm të nxjerrim disa gra që ishin shtatë zana dhe shumë në gjendje të keqe për jetën e tyre dhe të foshnjëve në barkun e nanës. Unë nësa po të tregova fotografin ku disa i shpëtum, nanat i shpëtum, njëna lindi me emër tjetër, dhe më thonë, nuk u prezentu me emërin e vetë së është nga Drenica, po një emërin imaginar, lindi në spitalin e Gjakovës, fëmijën, dhe tjetra lindi në temi një kë gjinekolog në Marishev. Për fatë keq, njëni fëmi kështë e vdek ma herët në barku në nanës, ndërsa tjetri nuk arriti të lindi i gjallë. Këto, bëq me efqet, të në këtë du me heshtë, du ju të regu, vërët ma të reja të dëshmorve të parë janë këto, që ndodhe në Malishev. Të më thëmë, ne ishim që i varosëm, ka dëshmor me mbiemrin Deliu, njëra ka qenë Deliu, mbiemri, dhe tjetra, ja nuk pun kujtoj që të është mbiemri, por s'ka rëndësi, e kom të shënume, i këto i kam të shënuara, dhe ende ndodhen po aty. Këto janë, dhe më thëmë, varet ma treja të Aqërevës, prej Aqërevës që në zorën. Kjo marshi i grave me bukë në dorë, drejt Drenicës, realisht drejt të Qarevës, epse këtë organizatorit e dishim ku jemi nisë, dësa shumica kanë kujtu në Drenicë, Drenica shumë e madhe, ne sot në duke dhe ma e madhe, edhe ma e madhe, po e madhe sigurisht, realisht ishte marshi, do me thansë që pati e honë këtë botën, ndoshta edhe një motiv ma shumë, që edhe unë sot jam gjallë, sepse aty pati në qizime edhe nga jashtë, pati besa
mos flas më shumë, pati edhe përqjes edhe nga zyra amerikane na përcollën edhe normal që e dishim se mund të ndodhi çdo gjë. Dhe sot jam kam këtë emocion që duhet ta ndaj me juve si familje se mos të ishim të gjithë bashkë, nuk do të arrishim këtu ku jemi. Por fatkeqësisht se dia jemi të gjithë bashkë tani. Dhe është mirë t'ja kujtojmë atyre që sillin përçarjen ose mosmarrveshjet mes nesh. Sepse po s'na kanë hije, dhe tek e fundit vetëm bashkë i arrijmë. Faleminderit shumë. Si artiste e popullit, sinqerisht po ndjej kënaqësi të veçantë kur gjendem në tokën e Drenisës. Po qëse nuk vi, sidomos me 5 mars apo 6 mars në Drenis, në Prekaz, më duke që asgjë nuk kam bën brenda 365 ditëve në vit. Toka e Drenicës më duket edhe është e shejtë, mende për tërë kombin shqiptar, për qenjën e tyre, që sot e kanë lirin edhe e gëzojnë lirin, sepse kjo tokë, po qëse dikush e ndjen veten ma shqiptar, edhe ma krenar, atëherë sidomos duhet me ardhë edhe me vizitu Drenicën edhe Prekazin, edhe sidomos sot që jemi në odën e dëshmorit të kombit Ismet Jasharit. Ismet Rahmanit, po. Edhe ju faleminderit shumë, mas pari po e faleminderoj miken timet madhe, Flora Brodinën, e cila na u ka bashkangjit, ju ka bashkangjit, do me thonë, neve organizatorve të Republikës e Qamaris, e falenderoj dhe Elhemen që na u bashkangjit si luftetare e këtine trojeve. Njëndër luftetare, po, të daluara. Shumë lere. Po, normal. Nëjse, së është problema, jo. Edhe kjo është, do me thonë që unë jam shumë e lumëtur, si të të vare, që sot gjindem, jo vesh sot, për pre që egzistoj në Kosovë, unë e vizitoj Drenicën sidomos 5 mars, 6 mars edhe 7 mars. E njej vetën që është tukë e shetë, e poplit tim edhe kombit tim. Që këtu është dhejtë shumë gjakë, edhe besoj që të gjithë shqiptarët, në të gjitha troje që egzistojnë, duhet të vinë edhe të ndërojnë këtë tokë, edhe të puthin këtë tokë. Sepse kjo ka bërë në shumë. Mas pari e faleminderoj Ismet Rahmanin edhe fshatin Nazarev heroik. Edhe këta mosafir i përshëndeti që jënor më nga vizetu për shtetit tjetër. Unë e ditër më të ljumë të nësot e kom që jëmë bashkë me juve. E kujdes për këtë popull, se popull i vujtur me shekuj, edhe se kanë shu kur këtë vend, se ka hup traditën, se kanë hup fen, e ka rujt kombin, edhe kanë qëndru që tu, i faje me popull matë mirë në botë nuk ka. Së kësh mund kush ma qëndru që kanë qëndru ku popull e joni. Ju kujdes, ta shajini, se këtë ditë se kem paskur, na gjithë në konë të ujim konë, ta shë kem shtetin tonë, e kem mersinin tonë, e kem mjekësin tonë, e kem polisin tonë, e kem mushtrin tonë, sot dojë me flanë shlirë, e me pëshuë, ju kujdes për popullin. Popli ka nevoj më morë me poplin, 50 vjetë e ka mojë tita me kuferenca. Popli jo në shenë me fjallë, ma forë se me punë. Merë në me ta, ma shforti, se vallohi, së hupni më morë me poplin. Popli jo në gjithë shka. Ju faleminderit që jeni orë vizit. Faleminderit. Vallohi, ma i ljumë të së të kur orë që jëmë. Kryetari batë. Në emër të Republikës së Qamaris, falenderojmë që na bashkangjite, respekt për këto fjalë, pas mira. Fal. Për kumë. Shumë faleminderit, respekt. Përshëndetem, fola, ti popullit, se popull Llazni jetë, edhe bashkof shumë jara, bi kur kosh më sa jeni. Bashkun je, kur më bashkun se po. Tu kanë në djalli mare. Rrrr.